إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، vazdojmë me librin Etika e shkuarjes në xhami, ku përfshihet kapitulli i namazit dhe kapitulli i zekatit dhe agjerimit. Mbaruam me dhuntin e Allahut, mbaruam kapitullin e namazit. Sonte fillojmë me kapitullin e zekatit. Si që dhjetë, zekati është shtyll e islamit, është shtylla e tret e islamit, dhe shumë shpesh në librin e Allahut, ku vjen urdri për zekat, është ingjitur me urdrin për namaz. Më thënë shumë vene, zekati përmendet bashk me namazin, sidomos në, pra më rëndësishme është që ta kuptojmë kur përmenet të ato shtyllat e besimit, shtyllat e islamit, ose kushtet që njeriu të llogaritet musliman. Ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, për mos besimtart, ka thënë, fa in tabu wa aqamu s-salata wa atawu s-zakata, fa khallu sabilahum. Dhe më thënë, nëse ata pëndohen, e falin namazin, dhe japin zekatin, atëherë, lirojni. Dhe më thonë, nëse pëndohen prej shirkut, e pranojnë të uhidin, pra shtylla e pare islamit, shahadetit, të uhidit, edhe e pranojnë për nga merin, sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu, edhe pastaj e falin namazin dhe japin zekatin, atëherë lirojni, dhe më thonë, se janë musliman. Po ashtu ka thonë Allahu në ajetin tjetër, fe in tabu wa aqamu s-salata wa atawu s-zakata fa ikhwanukum fi d-din, nëse pendohen e falin namazin dhe japin zakatin, ata janë vëllezrit tuaj në fe. Do të thonë, nëse i bojnë këto, atëherë i kanë plotësuar pra kushtet që të jenë, që të quhen musliman. Zakati është një prej urdhrave më të rëndësishme të fesë së Allahut, edhe zekati gjithashtu nuk është urdhër i vetëm, dhe më thënë urdhër ose norm ligjore vetëm shëriatit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ka qenë gjithashtu edhe të pejgamberët e mëparshëm, si ka thënë Allahu i lartësuar, wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu d-din, dhe më thënë ata pra ehlul kitabin edhe popujt e më parësëm që i përmend, nuk ishin të urdhruar për asgjë tjetër përvec se që ta adhurojnë Allahun me përkushtim të sinqert të adhurimit vetëm dajti, pra të uhidi, që është shahadeti, hunefa, larkë prej shirkut, hunefa, hanif, të më thënë, i larguar prej shirkut, pra janë të urdhruar që ta adhurojnë vetëm Allahun, me përkushtim të sinqert, fejës vetëm dhe Allahut, edhe larkë prej shirkut, wa yuqimu s-sala, ta falin namazin, wa yu'tu z-zaka, ta japin zekatin, wa dhalika dinul qayyime, edhe kjo është feja e drejtë. Dhe më thënë, kjo është fej të cilën Allahu wa ka dërgu, për besimin nuk ka dushim se ka qenë i njëjtë i të gjithë për nga merve, pra se cili për nga merë ka thirë për të uhidë, kurse në disa norma kanë dalu për nga mërtë me zveti, mirë po, ajo që shihet në shëriatet e ndryshme që kanë dalimet, më thënë, të për nga mërve të më parshëm, shihet se e përbashkët është urdri për, i përbashkët është urdri për namazin dhe për zekatin. Edhe, duke i radhit kështu si shtyllat kryesore të fest, më thënë, vadhali ke dinul kajime. Zekati është adhurim me pasuri. Do thotë ka adhurime
si që sqarohet në temat e akides, dhe thot, adhurime që bëhen me zemër, adhurime që bëhen me goj, adhurime që bëhen me trup, dhe adhurime që bëhen me pasuri. Më thënë, zekjati është adhurimi pasuris, kurse është prej atyre adhurimeve gjithashtu që është e ka dobin kalimtare. Të thot, nuk është adhurim vetëm për personin që e bën adhurimin, por është adhurim që ka i bën dobi të tjerve. Dhe Allahu e ka bë obligim në pasurit e të pasurve, të thot, ata që kanë pasuri, e kanë obligim të japin zekatin, dhe normat e zekatit janë në atë mënyrë, dhe më thonë që prej realizimit të këti ibadeti, të varfrit përfitojnë, kurse të pasurit nuk dëmtohen. Më thonë, me dhënien e zekatit, përveç se është ibadet ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala, edhe ajo është, ky është qëllimi kryesor, gjithashtu, zekati është diçka i dobishëm për shoqërin, diçka i ju sjell dobi fukarenjve, por nuk i dëmton të pasurit. Edhe në realitet, nëse analizohet mirë, sikur ja, si që kam dhënë sqarime disa do thot specializum për çështjet ekonomisë dhe sociologjisë e kështu me radhë, në realitet prap edhe të pasurit përfitojnë prej zekatit, sepse pasuniku i cili, sidomos ato, dhe më thënë, s'ka kanë dhe një prodhim të madhe, se tregti të madhe, e lëshon një pjesë shumë dvogël prej pasurisë të ti, prap, dhe më thënë, qarkullim, edhe prap i kthehet ajo pasuri me shitjet aji që do t'i bëje prap. Dhe thëtë, mirë po, pasuria lëviz në për shoqëri. Islami i ka caktu këto regula që ka kanë të bëjnë me obligimin e dhënjes zekatit, sadakave të ndryshme, kefaretëve kështu me radhë, edhe ndalesat që janë për kamatën, për padrejtsinë, për vjedhjen e kështu me radhë. Do të thonë kur bëhet fjalë për çështjet normat xheriatit që kanë të bëjnë me pasurinë, qëllimi të gjitha atyre normave është që mos mbetet pasuria e vdekur të pasunikt. Do të thonë që mos jetë vetëm që e mbledhin pasunikt pasurin, po që ajo të kthehet qarkullohet në për shoqëri, edhe prapë se prapë atë që e ka pasuru Allahu, nuk i humë pasuria, prandaj nuk dëmtohet në asnjë aspekt. Do të thonë edhe në momentin e dhënjes, nuk është ajo në një hise e madhe pasurisë që ka duhet mu dhënë, është një shumë e vogël, një e 40-ta, kur bëhet fjalë për këto, si që do të sqarojmë më vonë, për si cilin loj prej pasurive, du më thënë jepet një hisë shumë e vogël prej pasurisë shumë të madhe, e cila ka qëndru brenda një viti. Du më thënë, qëllimi është që mos mbetet pasuria ashtu pa funksion, du më thënë edhe e vdekur. Edhe vetë që tjetë ajo të bim i pasunikve, kurse të tjertë, du më thënë, të vujnë, prandaj prapë, zekati është ibadet ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala, i cili dhe më thënë bëhet me pasuri, pra ibadet i pasuris që duhet të kryin pasunikt në mënyrë që u bën dobi të varfërve dhe nuk i dëmton pasunikt. Ka thënë autori rahimahullah në fillim të këti kapitulli, تجب الزكاة في بهيمة الأنعام والخارج من الأرض والأثمان وعروض التجارة بشروط خمسة. Do thot, zekati është obligim të jepet për bagti, për atë që del prej toke, për athman, do më thënë për valutat, ose për ato që janë me vlerë, pra ari dhe argjendi, dhe për mallin e tregtisë.
Dhe më thanë, këto janë lojet e pasurive për cilat jepet zekat, thot bishurutin khamse me pes kuste, el islam, u el hurrije, u e milkun nisab, u e temamu el milk, u el haul. Dhe thot, që tjetë musliman, i lirë, ta posedoj nisabin, ta ketë posedimin e plot të pasurisë, dhe më thënë tjetë poseduës i plot i pasuris, edhe të ketë kalu një vjetë. Dhe më thënë, këto katër pasuri, janë lojet e pasurive për cilat jepet zekat, edhe në vazhdim të të shojmë nga një temë të veçantë për se cilin prej lojeve të pasurive, për të sqaru mënyrën e dhanjes, kur bëhet obligim edhe si jepet edhe e kështu me radhë. Kurse kushtet që i ka përmend janë, dhe më thënë, kushtet për të bë obligim zekati, edhe që të pranohet gjithashtu, janë në një islami, dhe më thënë që tjetë musliman, ai posedues i pasuris, sepse prej mos besimtarit nuk pranohet. Dhe më thënë edhe nuk, pra mos besimtari nuk e jep pasuri, nuk e jep zekati, nuk pranohet asë, në dunja, dhe më thënë, nuk pranohet në shtetin islam, të jape zekat mosbesimtari, edhe gjithashtu të Allah subhanahu wa ta'ala nuk i pranohet mosbesimtarit, sepse të gjitha veprat e ti janë të refuzume, si ka thënë Allah subhanahu wa ta'ala, wa qadimna ila ma amilu min amelin, fe gjaalnahu habaem mënthura, dhe thëtë i solëm të gjitha ato veprat e tyre që i kanë ba, edhe i bam dhe më thënë, hi të shkapërderdhur, pra pa kur një farë vlere. Që dhe më thënë se asë një vepër nuk pranohet të Allahu nëse nuk është të njeriu baza e pranimit veprave, që është të uhidi. Dhe më thënë, nëse një njeri nuk ka të uhid, pa marë parasysë se qëfar vepre banë, nuk është të pranume tek Allahu i lartësum, subhanahu wa ta'ala. Kushti dytë është që tjetë i lirë. Dhe më thënë, robi, nuk është i obligum që t'i japë pasuri, se në realitet ajo është pasuri e zotrisë vet, edhe ai dhe pasuria e tij janë, do të thonë, zotrisë vet, nuk e posedon në realitet. Kushti i tretë është posedimi i nisabit. Do të thonë, një musliman që është i lirë posedon pasuri, do të thonë, sasi të pasuris që quhet nisab, kurse nisabin do ta tregojmë për së cilin loj, dhe më thënë sa është për arin, argjendin, sa është për kafshët e kështu me radhë. Dhe më thënë, nisab është aje sasi e pasuris që kur e mërin muslimani i lirë, atëherë e ka obligim dhënjën e pasuris. Ndërsa nëse paksohet, dhe thëtë, nënat sasi, ose në natë nivel, atëherë nuk e ka obligim dhënjën e zekatit. Edhe, si së thamë, për se cilin loj, pra tash nuk ka nevoj me përmen se sa është nisabi, për se cilin loj në veti të ta përmendim. Kushti i katërt që e ka përmen është tjetë posedues i plot i asaj pasurie. Mos jetë, dëmë thënë, në një mënyrë që nuk e posedon plotësisht pasurin. Ajo ndodh të robrit, kur bajnë marveshje me zotrin e vetë, për lirim. Dëmë thonë robi, atëherë mbledh pasuri që është vetëm e vetja, punon, dëmë thonë, për të mbledh pasuri për veti, edhe me atë e pagun lirimin e vetë. Prej kësaj pasuri, edhe nëse e mrin nisabin, nuk e ka obligim me dhanë zekatë, sepse ai posedimi asaj pasurie nuk është posedimi plot i tij. Në realitet ai është e posedon vetëm përkohësisht sa për ta liru vetveten. E në qoftë se nuk e mrin me plotsu, do thotë, marrveshjen, i thojnë mukatebe, do thotë kjo është marrveshje për lirimin e vetvetes. Nëse nuk mrin me plotsu, atëherë prap ajo pasuri që e ka fituar i kthehet zotrisë të ti, kështu që nuk i merët ati prej zekatit, dëmë thënë, nuk i paksohet ajo pasuri, cilën është duke mbledh për ta liru vetë vetën.
ose rastet tjera të ngjashme ka. Kushti I pestë është që të ketë kalu një vit, edhe ajo, du më thënë, pasi ta ketë mri njeri ju një sabin, atëherë duhet me kalu një vjet asaj pasurie, pa u paksu, edhe mas një viti e ka obligim me dhënë zekatin. Kjo vlen për të gjitha llojet e pasurisë, përveç për asaj që del prej toke, du më thënë të korrat edhe të vjelat, drithrat, edhe pejmt, që për të cilat jepet zekat, do të sqarojmë në vendin e vetë, ato jepen në ditën kur korret ose kur vilet. Do të thënë nuk pritet për to një vjet, kurse pasuritë tjera, do të thënë duhet me kalu një vjet pas arritjes së nisabit që të bëhet obligim zekati. Për këtë është argument ajo hadithi, do të thënë të cilin e ka transmetuar Ali radhiyallahu anhu, ku ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam وليس في مال زكاة حتى يحول عليه الحول do thot nuk asnjë pasuri nuk ka zakat do thon nuk obligohet të jepet zakat përderisa nuk I kalon një vit kurse përjashtim thon bëjnë të korrat edhe të vjelat sepse për ato ka thon Allahu wa atu haqqahu yawma hasadihi do thot jepeni hakin e saj ditën e vjeljes ose ditën e korrjes Pastaj ka thon autori rahimahullah duke vazhdu të sqaroj kushtet, thot, wa tajibu fi mali s-sabiyyi wal majnun. Ruwiya an Umara wa ibn Abbas wa ghayrihima wa la yu'rafu lahumā mukhalif. Do të thon obligim është dhënia e zakat gjithashtu edhe prej pasurisë fëmisë edhe pasurisë të çmendurit. Kjo është transmetuar nga Omeri dhe Ibn Abbasi, radhiallahu anhuma, edhe të tjerë, thot, edhe nuk dihet që dikush ka kundrështu prej sahabëve, nuk ka dhe një transmitim që kundrështon këta. Kjo dhe më thonë se prej kusteve të obligimit të zekatit nuk është me qenë I rritur edhe me qenë I menqur, si që është kusht për shumë I badete tjera. Dhe më thonë, I keni mësu të kushtet e së cilit I badet, tjetë musliman, I rritur, I menqur, e kështu me radhë, kurse për dhënjën e zekatit, këto dy kushte nuk ekzistojnë, dhe më thënë edhe nëse një fmi që nuk kam rri në moshën e pubertetit, ma di asë në moshën e dalimit, dhe më thënë asë moshën e 7 vjeqare, nëse posedon pasuri, e cila I plotëson kushte tjera për dhënë zekat, e ka obligim, ai që kujdeset për atë pasuri, do të thonë duhet me dhënë zekatin, edhe gjithashtu një I çmendur nëse posedon pasuri, pra duhet me dhënë zekatin. Sepse ata janë musliman, edhe në përgjithësi argumentet thonë, pra argumentet e Kuranit e Sunetit, përgjithësi flasin për ata që kanë pasuri, do të thonë, dhe nuk bëhet përjashtim prej për fëmijët ose për të çmendurin, nuk ka ndonjë përjashtim. Këtë mendim e ka përmend Ibn Qudame, el-Maqdisi, rahimahullah, në librin e ti el-Mughni, e ka transmitu nga Omeri, Aliju, Ibn Omeri, Aisha, Hasan Ibn Ali, Jabir Ibn Abdillah, dhe sahabet e tjerë, radhiallahu anhum, dhe më thënë, kanë thonë që jepet zekati edhe prej pasurisë së fëmijës dhe të çmendurit. Pastaj thot autori rahimahullah, "Wa tajibu fima zada 'ala an-nisab bil hisab illa fi as-sa'ima." Do thot për nisabin ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për arin jepet kur të ketë kaç, jepet kaç. Ka të regu saktësisht, kurse thotë nëse është pasuria mbi nisabin, atëherë jepet me logaritje. Dëmë thonë, prej komplet pasuris, nëzirët ajo hise, përveç për kafshët, dëmë thonë për bagti, sepse për ato
dhe më thënë, janë të caktume për se cili numër sa jepet zekat. Kurse në ato, nëse baktia është mbi numërin e caktum, edhe nuk e kam rri numërin tjetër, atëherë vazhdojnë, si dhe të sqarojmë ma vonë, dhe më thënë, pak ma vonë japim shembull edhe kur të vimë të zekati baktis dhe të sqarojmë detaje. Nuk jepët, thot gjithashtu, wala fil me ukufi ala gajri muajjen, nuk jepët zekat prej pasuris që është lën wakf për, dëmë thënë, i përgjithshëm, jo për dhe një person. Sikur, për shemull, thot kel mesajit, dëmë thënë që është lën një pasuri wakf për gjami, nuk jepët prej saj zekat. Wa të gjibu fi gallëti ardhin me ukufetin ala muajjen, kurse zekati është obligim për atë që fitohet prej tokës që është lanë wakf për një person, caktum. Do thotë e qartë, ajo që është lanë wakf për dobit përgjithshme, nuk jepet zekat prej saj, kurse ajo që është lanë wakf për një person, caktum, prej saj jepet zekat. Do thot, asë një pasuri prej këtyre lojeve nuk ka obligim dhënjën e zekatit përveç nëse e mrin nisabin. Edhe thamë, për se cilin nisab, ka të regu për nga meri sallallahu në selim sa jepet, por në qëfë se është pasuria përmi nisabin, atëherë logaritet si komplet duke përpjestu, dhe më thënë saktësisht, me atë përqindjen e zekatit. Për shembull, siç është për pasurit valutore, si më thon, për arin dhe argjendin, edhe për valuta tjera, do thotë jepet siç është përmend hadith 1/4 e 1/10. Do të thon, ajo komplet pasuria dhe nëse është për minisab, pjestohet me 10, pastaj pjestohet me 4 ose pjestohet me 40 direkt, edhe fitohet ajo pjesë që duhet të jepet për zekat. Gjithashtu edhe ato që nxirren pitokës, do të thonë drithrat edhe pemët, prej komplet asaj që vjel njeriu, do të thonë kur vjen koha, e jep prej komplet asaj 1/10, siç është për tokën që e ka ujit vetë, ose që se ka ujit, dhe më thënë kurse gjysmën e 1/10 për atë që e ka ujit, ose i bje 5%, dhe më thënë gjysma e 1/10, ose 1/20. Ndërsa sa i përket, si që thamë, atyne quhet arabisht waqs, dhe më thënë pjesa e baktive, numri i baktive që është mes dy obligimeve. Për shembull, për dhen, për bakti të vogla, dhen edhe dhi, deri në 40 nuk jepet zekat. Nëse i mrin 40, atëherë jepet një dele, edhe atë, edhe kjo vazhdon deri në 120. Do të thonë, deri sa ti bëje 120, jep një dele zekat. Kur t'i bëjë 121, atëherë jep 2. Do më thanë, këtu nuk logaritet me përqindje, po me numër caktum. Pas të e pi 121 deri në 200, vazhdan vetëm 2 me dhanë. Kurse kur t'i bëjë 201, atëherë 3 e kështu me radhë. Do më thanë, për pasurit tjera jepet përqindje, kurse për baktit jepet ai si që janë numrat e caktum. Pastaj thot autori rahimahullah, wa man lahu deynun ala mali'in ka qardin au sadaqin jara fi hawli zakati min hini milkihi. Dhe më thënë, kush ka dhënë borxh, do të thon kush ka dhënë hua,
Një njeriu që ka mundësi ta ktheje, siç është domethënë borxhi ose gjithashtu ose me fjalë tjera kush ka hak te dikush që ka mundësi ta japë, si për shembull borxh nëse i ka dhënë dikujt që mundet me ja kthi, ose mehrin, se ka me marrë gruaja, nëse burri i saj mundet me ja dhënë. Atëherë, thot, jepet, logaritet kalimi i një viti prej momentit kur e ka posedu aj. Pak ma vëndo të asëqerojnë. Kur të marrë, thot, ue juzekihi, pra viti, pikur logaritet, prej momentit kur e ka posedu. Në qofë se ka posedu në këtë dit një shumë që është në nivelin e nisabit, ose më shumë. Pastaj mas tre mujve ka dhënë borxh, edhe është paksu. Pastaj atë nuk e merë mas një vjeti, po e merë mas dy vjetve atë pasuri. Prej kur e logarit një vit, e logarit prej momentit kur e ka futë në pasurin e ti. Por thot, juzekihi i dhe kabedahu e ushej e minhu. Zeqatin për atë pjesë e jep në atë moment kur ta marë borxhin, ose kur të marë një pjesë prej saj. Shembul, nëse e kam rri një sabin sot, mas 6 mujve për shembul ka dhanë borxh, që ja ka paksu një sabin që e kanë shpi. Pastaj, kur të bëhet një vjet, duhet me dhanë zekatin për atë pjesë që e ka. Dëmë thënë, atë që ka e ka në shpi, e ka obligim me dhanë. Kurse atë që e ka të borxhmarrësi, nuk e ka obligim me dhanë. Por, e logarit vitin. Pastaj, edhe nëse mas tre vjetve ja këthen borxhin, atëherë duhet me dhanë zekatin për ato vjetë që kanë kalu, saktësisht. Të thotë me kusht që a i borxhmarrësi tjetë në gjendje që ja këthen. Dëmë thënë, e di se kur dhe ta këtheje, ose nëse ja kërkon edhe maherët, dëmë thënë, ka mundësi me këthy. Dëmë thënë, është prej atyrve që ka mundësi, ka kapacitet për me këthy borxhin, dhe nuk është mashtrues që e vanon borxhin. Dëmë thënë, e jep kur nëse ja kërkon. Atëherë, zekatin e jep kur e merë atë pasuri, ose kur merë një pjesë prej saj. Thot, wa hua vahiru i gjmai sahabe, kjo është, dëmë thënë ajo që kuptohet prej i gjmajt sahabeve. Wa leulem jeblu ghil mëkbudu nisaben. Sigur thash edhe nëse atë pjesë që e ka marë, edhe nëse nuk është nisab, dëmë thënë nuk e kam rri nisabin, prap e jep për atë. Dëmë thënë që fse në qofë se është nisabi 3.000 euro edhe 2.000 euro, dhe më thënë në atë momentin që i ka posedu ato 3.000, dhe thëtë a i duhet ta logariste vitin. Pastaj ja jep dikuj 2.000 edhe më vonë ja këthen a i 1.000, dhe më thënë për ato 1.000 duhet më dhënë zekat, edhe pse ato nuk e më rrinë nisabin. Pra, atëherë ka obligim. Por, thot, wa yujzi'u ikhrajuha qabla qabdihi li qiyami sebebi l-wujub, dhe më thënë lejohet me dhanë edhe para se me marë, gjithashtu. Pra, edhe nëse nuk e ka marë qatë hak që e ka të dikush, lejohet edhe për para me, pra obligim nuk e ka, por lejohet. Lakin të khiruha ila l-qabdi rukhsa, kurse e ka të lejuar, dhe më thënë që ta jape pasi ta ti marë. Dhe më thënë i lejohet që ta jape zekatin pasi ta marë atë borç, dhe më thënë për atë pjesë të pasuris, por lejohet gjithashtu edhe për para se me marë. Pra nëse i vjen koha, pra nëse kam rri një vit, edhe pse nuk e ka marë hala, atëherë lejohet edhe preferohet që me dhënë, sepse ajo është pasuri e tij, por në qofë se e vonon deri sa ta marrë edhe atë pjesë, atëherë e ka të lejuar. Thot, felej se këta gjili zeka,
Kjo nuk është sikur shpejtimi i zakatit. Do të thënë kjo është tjetër temë. Thot walau kana bi yadihi ba'du nisabin wa baqihi daynun aw dallun zakka ma bi yadihi. Po, do thotë nëse dikush e ka mbrin nisabin. Mirë po tash e ka një pjesë të nisabit, e ka ai në pronën e vet, në shpinën e vet. Kurse pjesën tjetër e ka dikun borx të një njeri që që nuk mundet me ja kthy ose nuk ja kthen. Ose pjesën tjetër e ka hub. Atëherë jep zekat vetëm për atë të cilën e posedon, që e ka. E njajta thot vlen, wa të gjibu ejdan, fi dejnin, ala gajri me liin, wa me gësubin, wa me gjhudin, idha kabedahu. Kurse një pasuri të cilën e ka borç të dikush që nuk mundet me akthy, ose një pasuri që jeshtë uzurpu, ose pasuri që i kontestohet, dhe më thënë nuk i thuet se nuk është ajo e jotja. Atëherë, kur e ka obligim me dhënë për të, pra përderi sa është nuk ja ka këthy borgjin, aj i cili nuk mundet me akthy. Dhe thëtë e ka hup shpresën se aj nuk ka, s'mundet me akthy borgjin, ose e ka hup shpresën pasi e shetë që aj nuk do me akthy, ose ka një pasuri të cilën ja ka uzurpu dikush, edhe nuk ja lejon, ose është një pasuri hak i ti, por ja konteston dikush, dhe më thënë, ka proces gjithësor, si me thënë për të, atëherë, zekatin për të e jep pasi tamare, dhe më thënë, nuk e logarit si pasurin e ti deri sa ta mare. Ruje an Alijin u ebni Abbasin lil umum, du më thëmë kjo në përgjësi është transmituar prej Alijut dhe ibn Abbasit. Pastaj, thot autori Rahimahullah, wa idha stafade malen, fela zekate fihi, hatta jahule alejhi l'hawl. Thot në qofë se fiton pasuri tre, zekati për të jepet vetëm pasi ti kaloje një vit asaj pasurije, illa një ta gjësa ima, përveç ato, dhe më thonë, shka pjellin baktit, eu ribhët të gjara, ose fitimi prej trektis. Likavli Umar, dhe më thonë, në bas të fjales Omerit, edhe thotë, gjithashtu, wa likavli Ali, wa la ju'rafu lehuma mukhalifun min as-sahaba, edhe nuk dijet që dikush prej sahabeve ka kundrështu. Çka do thot kjo çështje? Do më thonë, nëse njeriu ka të ardhurat regullta, pra sigurisht në kohën tonë roga, prej cilës gjithmonë ndan një pjesë të caktume, edhe pasi ta këtë mri një sabin, pasuria vazhdimisht të shtohet. Ose ka pasurit vetën, të më thënë kapitalin e vetë, me cilin bën tregti, edhe ai kapital e kam rrinë nisabin. Atëherë, ajo çka e fiton si fitim prej tregtis, gjithashtu, edhe e treta, ajo që është, të më thënë, ato baktit, çka pjellin. Kjo jepet kur të vijë një vit prej momentit të fitimit nisabit, dhe më thënë jepet mas një viti prej të gjithë pasuris, komplet. Dhe të në fund një viti jep zekat duke logarit prej komplet pasuris që e ka në atë moment, jo nisabin sa e ka pas në fillim të vitit. Kurse e kundër të ashtë, nëse fiton prej një burimi, dhe më thënë të papritur, dhe më thënë nuk ka të ardhurat regullta, ose nuk është ajo pasuri rjedhoj e pasuris që e ka pas, du më thënë si është fitimi në lidhe me kapitalin, ose qenë gjatë e ri, du më thënë, prej baktis,
ato do më thënë nëse fiton pasuri të papritur, shembul, me trashigim, do më thënë, që fse i vdes një afert dhe trashigon diçka, ose dhe një tjetër mënyr, atëherë, kjo pasuria e re, për këtë pasurin e re, jep mas një viti. Më thëtë, kurse nëse njeri ju ka pas njësa, do më thënë, sa është 85 gram ari, i ka pas një vjet, me to ka bo tregti, një dit për para se me dhonë zekatin ka fitu edhe 10 gram, atëherë duhet me dhonë për 95 gram, dhe më thënë që ka fitu prej asaj pasurije që i ka pas. Ndërsa nëse ka pas, dhe më thënë i vjen një pasurije re e papritur, atëherë nuk e logarita dhe atë brenda pasurisë. Gjithashtu edhe nëse ka pas gjatë gjithë vitit 120 krer dele, edhe një dit për para se me dhonë zekatin ka lind një dele, ka bon 121, atëherë duhet me dhonë 2, pra jo 1, sa është dashtë deri në atë moment. Do më thënë se kjo çështje gjithashtu ka ardhë shpeshherë si pyetje, pra që tjetë e qartë, nëse e ardhura ose rritja pasuris është e pritur ose është rjedhoj e pasuris tane, atëherë jepet prej komplet pasuris, anë që fse vjen pasuri e papritur, atëherë jepet edhe për të duhet me kalu një vit. Pastaj thot, wa yudammu al-mustafadu ila ma biyadihi in kana nisaban min jinsihi. Thot, ajo që e ka fitu, nëse është, më thënë, pasuri prej të njëjtit lloj, atëherë bashkohet me nisabin. Do thot, në momentin kur njeriu nuk ka nisab, kur t'i vije një pasuri e re, edhe prej ati momenti e ka fitu nisabin, nëse është prej të njëjtit lloj, e u fi hukmihi, ose është me të njëjtën normë, do më thënë, nëse ka pasë, njeriu 80 gram ari, edhe në atë moment, dhe më thënë një moment, istohet ajo pasuri, pa marë parasysh me qëfar baze, dhe më thënë istohen edhe 10 gram, ose edhe 100 gram, pa marë parasysh, dhe më thënë, atëherë kam ri nisabin, nëse i ka ardhë e njajta pasuri, pra ari, ose që e ka normën e njajtë, dhe më thënë ka fitu argjend, mirë po kur bashkohen, e më ri nisabin, atëherë, prej ati momenti logaritet nisab. Kefit datim me atë dheheb. Më thënë, thët e u fi hukmihi, ose që e ka normën e njajt, kefit datim me atë dheheb. Pra, ari dhe argjendi e kanë normën e njajt. Ato, ose edhe valuta tjera. Më thënë, nëse ka pas 1.000 euro, pas ta i vinë edhe 1.000 frank, ose dolar e kështu me radhë, në momentin që bëhet nisab, atëherë do thotë ato bashkohen, ato pasuri që të llogaritet nisabi. Fa illam yankun min jinsin nisab wala fi hukmihi falahu hukmu nafsihi. Nëse nuk është prej llojit të njëjt, as normën e normat e njëjta nuk i ka, atëherë secili llogaritet për vete. Do të thonë nëse ka 30 dele, edhe i shtohen edhe 20 ose 10 lop, dhe më thënë, atëherë nuk ka nisab, sepse për lopt jepet ndryshe, kurse për delet ndryshe. Dhe më thënë, deri këtu, kjo është si njoftimi përgjithshëm për regullat e zekatit, pastaj vazhdojnë me zekatin e bagtive, atë inshallah në mësimin e ardhshëm. والله اعلم وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين